Eduart, ka qënë një Big Brother i një milion surprizave, të papriturave. Ti ke bërë një parashikim, për para se kjo Big Brother të fillonte. Ti ke thënë që... Unë kam thënë që në fillim Big Brotheri, që kjo do t'jenë Big Brother jashtë zakonshëm. Ishte shumë i mirë Big Brotheri që shkoj, por kjo do jetë akoma më i madhë. Dhe doli kështu, sepse nuk është si ishte një rasti ose ne bëjmë kështu parashikimesh, por ne e dinim që të përgjithja kastit gjithë si staf, që të jetë një kast jashtë zakonshëm, e dinim gjithë potencialin që kishte Luizit që për para, që të ishte një lojtar shumë i fort, po ashtu e dinim dhe Olten dhe kishim ca lojtar që e dinin që do t'jenë t'jash zakonshëm dhe do bëjnë një rrugëtim shumë të bukur që do knaqej shumë edhe publiku që do i shikonte nga ekrani. Shumë zhurmë ka bërë për ky Big Brother, po për ju që jeni pjesë e tij, jetoni me të çdo ditë për 4 muaj, cili ka qenë momenti më i vështirë i këtij rrugëtimi? Ka qenë se sa më të fort janë lojtarët, aq më vështirë bëhet edhe për ne që jemi mbrapa tyre. Ka pasur shumë momentet të vështira, por knasia ka qenë shumë e male gjatë gjithë procesit punës, por një nga ato momentet që mbasi avlen për ta specifikuar është që nga që popularitetu u bë shumë i malë dhe mbasi ofendimet e mëdha që jo ne si staf, se ne jemi mësuar dhe nuk na bën përshtypje kjo gjëja, por për prindërit e konkurenteve që ishin në shtëpinë Big Brother, kjo u rëndua shumë para pa kohëve.